Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Vucic për Kosovën, falimin derit, por njohja nuk do të ndodhë. Pas formimit të qeverisë së re dhe zgjedhjes së presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, ka vlerësuar se deklaratat nga krerët e Kosovës nuk janë inkurajuese. Tani do të doja të pyesja ata nga Beogradi që i mbështetën, qëfar prisnit? Ata duan njohje të madhe dhe kjo është që Prishtina të njohë Serbin pa Kosovën. Falimin derit për ato ofertë por kjo nuk do të ndodh, tha Vucic në Pink TV. Kjo ishte përgjigje e Vucic pasi u pyet për të komentuar zgjedhjen e Vjosa Osmanit si presidente më 4 prill. Gjatë deklaratës së saj të parë në parlament, ajo theksoi se ka ardhur koha që Serbia të marrë përgjegjësi për krimet e luftës. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.